Përshëndetje miq, nga një gotë Roze, jemi sërish në studion time me një tjetër personazh. Personazhi që do tjetë me mua sot në studio, unë do t'a quaja djali gjysëm Shkodra dhe gjysëm Korçar. Është ende shumë i ri, por kam ja vite në skenë. Përveç festivaleve dhe hiteve të her pasershme, me zërin e tipotent, a i këndon live në shumë skenat të Tiranës dhe jo vetëm. Një djalë që paqen që e karakterizon e shpre edhe në tingujt e muzikës të ti. Kam derin të kem sot në studio këngëtarin Mateos Froku. Mateos, falemderi që erdhe. Falemderi shumë. Gëzuar? Gëzuar, kënaqësi shumë e madhe. Ne do të ngrem një dolli për jetën. Dhe për muzikën e mirë. Falemderi shumë. Mateo, si ka mundësi që Mateosi që njohim ne dhe publiku sot, nuk ka lidhje me atë djalin që mamaja e merte me vete në shtëpinë e pionerit, ku ajo punonte, sepse ti nuk lije dy gur bashkë. Ha? Ti ku e di këtë? Unë di shumë gjëra për ty, po them disa. Po, kështu ka ndodhur. Kështu ka ndodhur. Çfarë ndryshimi ka, Mateo? Ke qenë shumë i lëvizshëm. Mua në fakt, nuk e di çfarë ndodhi, kur unë u shkëputa nga prindrit, në moshën 18 vjeçare, kur më duhet vija në akademi për studiuar, aty ndryshova unë. Po, çfarë ndodhi? Nuk e di. Ndoshta fakti që isha vetëm tani, nuk e kisha me mamin edhe babin që mund të më mbronin, ose i kisha gjithë kohës aty, isha shkoja çdo ditë në shkollë. Unë gjimnazin nuk e kam bërë rregullisht. Për irtë së vërtetës. Nuk e ke ndjekur rregullisht apo ishte gjimnazi që nuk kam ndjekur rregullisht. A nuk shkoje ti? Domethënë për mamën dhe për babën unë isha në shkollë, po nuk shkoja në shkollë. Ndërsa shkollën e lartë, unë shkoja që në orën 8 deri në orën 4-5 mas ditë të jetë është Akademi Arteve, kurse të aktrimit. Dhe kur mami merrte blajin në telefon, sepse unë si përgjigjesha, ku është Mateo, si thoshte, Në shkollë, shife atë shumë, thoshte, se duke gënjyra, i thoshte, se s'ka mundë që si shkën në shkollë, a i s'ka bërë shkollë në këtu, po ka shkollë në Tiranë. Po i vogël fare. Ndërsa... Stëlinin do të vetëm, si ishte po, puna jute? Po, më mori mami atëre në... Se mami... Punon të? E filluam vukushtë, po... Më mori mami në shpinë e pionierit, sepse mami ishte instruktore baletit atëre. Kishte një grup vajzës që bënin aerobi. Edhe mua më mori sepse s'm lindte dot aty në lagje, ku s'bëheshe fjalë. Po çfarë do të më thotë? Në bazë kokës kur ecë rrugës. Në çdo ditë që ktheheshe nga puna mbas dite, tash më fal se po kështu ka ndodhur, gjente ose një fëmijë të gjakosur, ose disa fëmijë që ose disa prindër që ankoheshin te mami se djali jot kështu se ose ndonjë xham të thyer. Po çfarë po e rrihesh ose... me fëmijët? Po, kam qenë trazavat, kam qenë, si di. Po dhe tani, si e më pak ndonjëherë? Ndodh në herë tani? Ha, kam dëgjuar disa sekuenca. O zot. Gjuan tani? Gjuan? Në herë po. Nga një? Në raste të rralla. Of, si e nisë këtë intervjiz. Mateo, si të lindi pasioni për këngën? Mami mua më mori në shtëpinë e pionerit, si të shuaj atëre, qendra e kulturës e fëmijëve, sepse që unë të rria në lagje, në basë dite ishte e pamundur, dhe më merë me vete në punë në saj. Dhe në fillim mua më ka quar të klasa e pikturës. Dhe mami e dite që unë vazhdoja klasat e pikturës, sepse unë shkoja të klasat e pikturës, sa shikoja që mami ikte, për të vazhduar klasën e vetë të aerobis, unë ikja. Dhe në basë e 2-3 ditësh, nuk e di pëse zgjati këshu, kuptovi që unë si isha aty, po isha dhe klasa e kantos. Dhe unë kështu fillova të merja pjesë, sepse mua më të rishtin tingujt e muzikës, nga vjen kjo piano, nga vjen këto zërat tani. Instinktivisht, jo, në një dhunti ose në një, unë s'di asgjë. Dhe mësuesja ime e parë ka qenë Tereza Kreshova, një artiste korçare fantastike, që më mori mua dhe më futi në grupin e korit të festivalit fëmijëve atëherë. Mi po, kur janë korë, unë duhet të kënoja vetëm. Dhe më dha një këngë pasaj për të kënuar festival që fitova çmimin e dytë. Mateo, më pas studiove në shkollën e muzikës për kitarë dhe piano. Edhe kjo ishte një histori tjetër. Pas ti zgjodhën prindrit këto vegla, apo vendose jo, vetë të merje kulturë muzikore? Të një ti seriozisht e ke. Jo, seriozisht e kam. Mua babi, kur më qojtë në licorë artistik, do dhe që unë të vazhdoja për flaut. Për flaut, e? Aha. Mu që nga mëtu në teritorë të fajnë më faro. Kam pjetur në shtëpinë tënë dhe 5 ditë. Mu vetëm të ashe.
Unë isha në Korçë para se të bënim intervistën të dy. Aha, seriozisht e ke? Më pritën prindërit e tu, fjeta atje, më bën lakror, kënduam ja dy serenata korçare. Pastaj, baba i ikun në mëngjes se do regjistron të emisionin. Atë vetën. O, zot. Babi mua më qenë liceu në Korçës. Për flaut. Dhe unë nuk i thash babit atë moment. Okej, i thash, unë dakord. Se unë, edhe sot e kësaj dite, imazhin e babait edhe gjithë qenin e ti e kam kështu, e kam, si më thënë, jep një lloj kështu, mund me kam tok direkt. Po, ti i thua dakord edhe sot e kësaj dite dhe bën si do vetë, vazhdojmë prapë, po dakord i thua. Po, dhe në momentin që ne dalim nga shkolla, a i më thotë, mua Mateus, hajtë të qojnë në shpi, i themu një babi, ik vazhdo ti tashun, se ik i vetun i tashun, se unë kam qenë gjithmonë kështu vetjak si natyrë. E kuptuam nga fëmiria. A i iku, nishim shumë afër lagje, se kupton, me ndoj shumë dërja në lagje, unë këthejm në shkollë prap, dhe i themu asaj sekretarit, ma hiqat flautin dhe mua më fut për kitarë. Dhe babi nuk e mori e vesh këtë gjë, deri momentin që fillovi shkolla, mas 2 muajsh, se ne ishim pushimet verore atëre, dhe më pa mua me kitarën në sup, duke ardhur në shtëpi mbas shkollës. Ta dhan kitarën këtë... që ditën e parë? Po, që ditën e parë. Po... Dale, po, me sa mbaj më dhe më po. E le, diku apo e mësove kitarën? Atë kitarën nuk e mësove kur, si shduj, nuk e di pse. Si ka mundësi, nuk i bie kitarës ti? Unë i bie kitarës, por nuk jam në gjendje për të thënë që jam kitarist, ose që t'jem në fazën për të shoqëruar. Më duhet të studioj. Se, në Korçë më shumë, nuk e di çfarë ndodhi mua me të. Se një korçar i cili nuk i bie kitarës, nuk më duket fare si korçar. Unë në Korçë më shumë shkoj. Po kam edhe atë pjesën tjetër të Shkodrës, prandaj. Shkoj për shembull për të blerë diçka në një supermarket, vjen shitë të çfarë kërkoni në supermarket, çfarë dëshironi. Porosis një pizë diku, erdhi pizza, po vjen shpejt. Ikëm për të jetur në hotel, plas kënga natën e mirë. Nuk po them që e kam peng, po unë nuk ju përkushtova kitarës, siç prindrit e mi, ose shumë njerës me ndonë, nuk e di pse, nuk ju përkushtova kitarës, ashtu siç... I bie ndo njerë, i bie? Po, kam kitarën në shtëpi, që në një herë kështu luaj, po nervozohem për faktin që tani e shumë vonë për t'ja nisur dhe njerë nga e para, ashtu siç unë e kisha mundësin kur isha i vogël. E më ndimoni, quna nëse kemi ndo një kitarë këtu, po ja të kështë, mund t'ja japësh Mateus? Po këtës... Mateo, ajte njerë. Muzikantët po se regulluan, kujdese mos na këputelin. E do them nesër, ka kënduar Mateo një këngë dhe më këputi telat. Ajte njerë, trego atë originën tënde korçare. Gjysmën e Korçës dua se të Shkodrës dalim më vonë. Jo, shumë serenat do të këndoj, unë do të bëjmë pjesë klasike që është shumë e bukur. Pse s'di serenati? Më dëgjoj më pak. Okej. Të qa kurduar, më leje të shikot. Kjo është romans në... Nuk e dita një si quhet fix. Në trenin Orient Express. Unë kam mbrojtur diplomën në vitën e 4 për gitar. Dhe që atëherë, realisht nuk e kam luajtur më këtë. Kjo është shumë e bukur, e di pse, sepse unë kam studiuar flaut. Nga klasa e 5 deri në vit të 4 të shkollës mesme. Çfarë ndot? Nëse tani do mësillësh flautin, unë di atë që kam rënë në provim, domethënë, një që kam mësuar në jetë, asaj vazhdoj t'i bie. Është vetëm ja që nuk. Po të shoqërojnë në serenata, unë mua më ndot që t'i bie kitarës, po duhet të kem patjetër dikë tjetër se e përgjoj, e shoh atë çka kapi ai akord, do për kapi. Po, kap akorde direkt. Mirë, mund ta vendosësh kitarën aty afër teje, pranë teje. Është era e parë që luaj kështu kitarë në televizion edhe prej shumë kohë. Ne mirë që të sollën violin ty. Ja, violinën në shtëpi i bie tjetër kusht tash i lere. Po, në sajtë ti flauti nuk e preke asnjëherë me dorë? Kur? Asnjëherë. Unë edhe sot e kësaj dite mendoj që çka kishte atë ide babi që donte të mësonte mua flautin. E kush na çoni me fotografi, na i tregoni në foto? Sinqerisht, mua më duket flauti. Na i tregoni në foto dhe thonin ja, për këtë do studiosh. Tani për te, unë s'kam parajykim këtë, po mua
për shembull, edhe ndoshta si karakter ose si natyrë, edhe si pamje. Ma nuk më shkon tash i flautit të luajmë flaut. Se di. Imagjino fyelli. Një femër për shembull është shumë e bukur kur luan në instrumentin e flautit. Ma imagjino do të flaut mua të karakterin tim dhe një gjë romance. Për shembull ty mund të shkonte shumë klarineta, tromboni, oboja. E, te këto veglat e frymës ka qenë babi im atëre. Nuk e di, shiko, tendenca atëre ka qenë, shiko, edhe nga rinia e babit, nga misit që ka patur shkodër. Jo, unë e di pse ka qenë te veglat e frymës. Po ka qenë me shokën, sa di. Ka dashur të mbylli gojën, se flisje shumë. I ka dhënë ti bëj një vegël në gojë që mos të flatë, të shfryrë aty. A, se me shëtratë, me djalin, me këtë të voglin. Pse na doli këshu këj voglin? Mateo, Korça edhe Shkodra. Çfarë ke ti në karakterin tënd që i përkasin pjesës korçare, nga ku vjen mamaja jote? Amo, i ngjan mamasa, nuk i ngjan. Unë i ngjaj mamit, po nëse do të që të jemi sinqert. Jo, faktikisht unë të të mora që të më gënjesh këtu. Jo, sinqert. Po ç'është kjo? Unë nuk e di se çfarë kam nga Korça, sinqerisht. Nuk di them për shkak të këtë, e kam unë nga pjesa e Korçës. Përveç kam përshtypjes muzikës, sinqerisht. Gjaketën në Korçë ke vlerë. Jo, ke ndonjë gjë në palkpuca? Jo. Se mos të dish çfarë ke nga Korça. Nuk e, si pjesë të karakterit po flas. Për shkakun, kam përshtypjen që mua Korça duhet më ketë dhënë këtë tingullin, duhet më ketë dhënë kitarën, duhet më ketë dhënë zërin, dëshirën për të kënduar, sepse në Korçë këndohet pafund. Po kam përshtypjen që unë duke edhe ngjajtur shumë nga babi im, duke qenë karaktere shumë të ngjashme me njëri tjetrin. Unë di të them për shembull çfarë kam nga Shkodra, po pra nga Korça. Pra ti karakter shkodrani, ëh? Besoj që po. Çfarë ke më tepër përveç karakterit? Çfarë i ke marrë Shkodrës? Kur përballem me qytetin e Shkodrës, unë kam atë ndjesinë sikur futem në shtëpi. Flet si shkodran? Po. Nëse është dikush tani. Nëse është dikush tani që flet, më instinktivisht më vjen edhe flas vetëm. Po flasim bashkë të dy. Çfarë don më të thonë? Si ke kenë menaxhe? A ke kenë mirë? Zotin mirë bëu më çaj tu. Njat bab. Mirë bëu tan kanë. Për zotin e mall kanë kanë tan mirë. A ke kënaqur? Sa kenë ardh po, boll sa kenë mujt. Jena kënaqsh edhe çe. Mateo, sa të kanë ndihmuar mamaja dhe babai në arritjet e tua? Mendon se ata janë krenar për gjithçka që ti je sot? Shiko. E nisë shumë emocionalisht gjithë intervistën, edhe unë tani nuk dua që të jem kështu në përgjithësi me përgjigjet e mia. Unë kam një peng që nuk e zhbëj do tani, sepse vazhdoj të kem të njëjtën ndjesi. Unë mundohem që mami dhe babi të mos i bëj pjesë gjatë gjithë kohës të jetës tim artistike, nuk e di pse. Ata nuk kam dëgjuar kur një performancën time live. Po pse ndodh kjo? Sepse unë kam frikë, kam emocione për ballë tyre, jam gjithmonë kështu i tensionuar kur ata janë. Ndodh çdo fëmia. Po nuk e kërkon mami me babin këtë, nuk të thon pse, Mateo. E bëjnë pa dinin time. Vinë fshehurazi, ëh? Vinë fshehurazi. Bravo qoftë. Këtë bën edhe po dhe ti kam përshtypjen që e di që diku mes publikut ata i ke aty. Gjithmonë mendoj që ata nuk kanë ardhur, sepse ata gjejnë momentin kur duhet të vinë, pa më thënë. E kam shumë problem kur ata janë aty. Në kuptimin e kam ngarkesë emocionale shumë të madhe. Baba yt, që është edhe një mik shumë i mirë i imi, ka dashur të të thotë diçka. E ndjekim këtu. Mateus Birim, për gjithçka ke arritur deri tani, unë dhe gjithë familja jemi krenar me ty sepse të gjitha i ke arritur i vetëm, pasi asnjëherë nuk kërkove ndihmën tonë. Që kur ishe i vogël doje të zgjidhje gjërat vetë. Jo se nuk ishe besim tek ne, por duket se besoje fort tek vetja. E kujton kur shkuam bashkë në liceun artistik të Korçës, unë të regjistrova për flaut, por ti më vonë shkove dhe binde sekretarin e shkollës të të regjistronte për kitarë. Sepse që në atë mosh nuk lejoje që zgjedhje të t'i bënin të tjerët qofte dhe unë. Besoj e kujton në ethet e së premtes, unë ise i vetëm drejt Tiranës pa i thënë askujt, edhe duke qënë një 14 vjeqar. Fitove dhe më telefonove për të më dhenë lajmin. Sa fort jam lutur të bashkëpunoje me i këngëtar të njohur e ti si gjithmonë më ke kundërshtuar. Një dit, pas shumë kohësh, më telefonuat e më thatë se do të kemi një bashkëpunim me Bujar Qamilin. Eh, mor Mateus, ti edhe kështu i a ideali jo një mirë, a ideali që na haron në shumë raste edhe të na telefonosh, por ama
ja ideali që shqetësohesh për të gjithë familjen. Sa desharova, unë kam patur dëshirë që ti të studioje për kanto, e jo në teatr, por a kishte burr nane me ta mush mendjen ty, karakter Shkodrani. Mateus, të kam thënë shpesh, por po ta them edhe një herë tjetër, ti e fryma e shpison, ti e jeta, ti e dashnia e gjithë familjes, të duam fort. Të të kujtoj për mirë, se më gëllë kujtime, për shpirë të mi largo shtirë, së mi mërë nga jeta ime. Nuk kam fjallë, nuk kam... Mas më dalin lotë, po... Babi mua më tha diçka një mëngjes kur ishim në Korçë. Ditën që babi donte që ne të dy të vinim në Tiranë për të çon të konkurroja në Edhet e Sprentës. Edhe unë, sepse babi ishte në Tiranë, edhe i tha mamit, ma nis Mateusin, i tha në Tiranë, se po e pres këtu. Unë i thash, jo, i thash, s'dua. U morën vesh ata dy me njëri tjetrin dhe të nesmen babi, sepse ishte koha që fugonat 20 orën 4 mëngjesit nga Tirana. Edhe të nesmen në mëngjes, kur unë po ikja në shkollë, babi po vinte për në shtëpi. Edhe u ballafaquan të dy rrugës. Po ishte ky momenti që unë i kisha thënë jo. Edhe ishte ai momenti kur ti e shikon që po afrohesh, po stecin, ngatrojnë hapat, që jesh. Edhe i thash mi mëgjes, edhe i këshu me i fëtyr, më thotë më ati e shumë frikacak, më thotë. Unë edhe sot e kësaj dite punë në vetë bratëgja, për të vërtetuar babit të kundër të. Jo vedhëm që i ka në Tiranë, i tha, babi më ndovi që unë do të njësësha për në shkollë, unë isa në Tiranë atë ditë, edhe konkurova në Edhet e Sprentës. Dola më vendin e tretë, ishin gjithë ata konkurrent, po unë sa ish kam i sfidë, më kujtohet ajo fjala e babit, ti e frikacak, më tha. Edhe unë frikacak. Ka ndikuar ajo në arritjet e tua? Është akoma edhe sot eksaktë. Është decisive. Është shumë e fortë edhe sot. Unë e kam kështu tingull shumë të qartë, edhe fytyrën edhe zërin e atij në atë moment. E kam kështu, nuk e harroj unë atë. A do ta them dhe unë, duhet në një gjë që s'mban sjell, do them je frikacak, Mateo, e ti që të bish. Mateo, pa ju fotoja me automatik, që kisha të foto? Po ashtu festojsh, është vitin 97, ashtu, jam 7 vjetë shumë. Dhe që po e kishe bandën të ndë ti? Jo, ne ishim në Shkodrë atërë, sepse neve 97 erdhëm në Shkodrë, sepse, okej. A, pra ndaj ke fituar, ti ke shkuar me automatik. Ne kishim njerëz në Korçë, po babi ndiheshe më i sigurt atërë, pran vlezërve të vetë, pran gjithë në atë situatë, dhe aty është fotoja që ne festonim vitin e ri, automatik, German. Pra, asë atërë nuk mi andarë elementet German. Mateo, po shumë e fort mami, e mori babi në Korçë. Unë sot kam i fat të jashtëzakonshëm, sepse një lidhje, unë dua gjithmonë. Jam i ri që dua. Shë nuk jam këshu, natyra këshu. Dhe dua sepse unë kam parat atë dy dhe sot të kësa dite që e dashurojnë njëri tjetëri. Dhe unë jam i sigur që mame e babin mund të kishin jetuar në fund botës nëse do të ishin të dy. Mateo... Jo në Korçë që babi si Shkodranë thotë që Korçën e kam fryme dhe kam ajer dhe kam dashni. Do më thuash pak këtë raportin me mamin, qëfar është mami për ty? Unë nuk flasë për mamin sepse... Mirë, na folë për nënën. Flasë për shpesh për babin, po nuk flasë për mamin vetëm për një arsye, sepse më duket si kur do t'a marë mësyshë. Këtu të gjithë flasim për nënën, për babajnë, për familjen. Është një vënd që imban mirë këto biseda. Këti qka që do t'ja thua është mamin? Unë e di që gjithë flasin shumë mirë për mamin, po... Do t'i thua është një qka mamin? Nëse pika ime dobet është babi, mami është... është personi që unë... Të kësha për shtëgjë. Pika dobet dhe pika e fort. Mua personi që nuk më hynë si asgjë. Asgjë. Nështë ashtë deklaratë shu, tani kjo këshu, tani kjo këshu. Asgjë.
Do të bëjmë gjithmonë i vogël përpara saj, bëjmë çdo gjë kështu. Dhe mendoj që çdo sakrificë time në njëri e meriton. Ke pengje me mamin? Po, ka diçka. Që se marrë shpesh në telefon. Pse, s'ke telefon ti Mateo, se me ne fletë? Kam unë telefon, kam, po... Po, që am bërë Rozana, mu ke futu një ndjesita, që më duket ky... Pi pak Roze. Se marrë në telefon, jo se marrë në telefon, po, ku di unë? Të mbaron karta shpesh. Se si jam unë ky në natyra, kështu, për shumë, vllai ka një marrëdhënie totalisht tjetër. Vllai çohet në mëngjes, merr mamën dhe babin e thot mirë mëngjes. Vllai del nga puna, se vllai punon mësuesi skulpturë nëse si mami. Del nga puna, flasin për shkollën. Ha mam, si shkoi ty dita, mu shkoi kështu anikni. Vjen mbas ditja që vin fëmijët në shtëpi, flasin prapë po, se kanë komunikim. Po ti të mungon kjo, se unë e shikoj që ti nuk e bën, po ndërkohë po, të mungon kjo. Telefonata me nënën. Telefonatat e shpeshta me nënën, se e ndjej që ty të mungon, dhe pse ti e di në veten tënde që nuk e bën, po ndërkohë të mungon. Në kësaj gjë nuk di ti përgjigjem. Realisht. Zonetet, ë? Domethënë, e di që ky është një problem i madh. Për shembull, një ditë më shkroi ti mami mesazh, "Mam, edhe pik pyetje." Unë aty kuptova që mam si kjo, te çati me mamin kisha pa fund. Se jo, thashu, fillova pasaj me vetën time, pse, po, prap, ajo ka gjithmonë arsye të më shkruaj këtë mesazhin mamë dhe pikë pyetje. Që jo, keni fat të madh që i keni pranë nënat, edhe uroj që çdo ditë i shihoni sa më shumë. Ne do të ndalemi shumë pak në publicitet, Mateo, do të kthehemi për të vazhduar bisedën, këtu ku e lam, me emocione të mëdha. Mos e zgjat shumë të publicitetin, të lutem. Jo, nuk do ta zgjat. Kalojmë publicitet, rikthehemi pas pak me Gotë Roze me Mateo Froku. Risia më e re në Shqipëri, uji Kangen. Kangen Water është kompania lider e ujit alkalajnë. Në krahasim me ujin e rubinetit, uji Kangen ka shijen më të lehtë, një aromë të këndshme dhe madje një ndjesi prej kadifeje. Përfitimet e Kangen Water janë të shumta. Siguron hidratim të mirë, ndihmon në energji dhe fokus, neutralizon acidin në trupin tuaj dhe kështu ndihmon në humbjen e peshë. Gjithashtu, rrit sistemin imunitar. Uji Kangen është i pasur me minerale, i lehtë për t'u absorbuar dhe antioksidant. Asnjë sëmundje nuk mund të ekzistojë në një mjedis alkalajn. Investoni në shëndetin tuaj sot që të mos shpenzoni për të nesërmen. Dyqani ndodhet tek rruga Muhamet Gjollesha, në hyrje të Myslimshyrit, godina 30 ose në numrin e poshtë shënuar. Jemi sërish në një Gotë Roze me Mateus Frokun, do njerë Mateus të thras Mateo. Ska gjë? Ta bëjnë të tërë këto gabim të emrit? Në fakt, kështë nuk më pëlqen fare, po në rastin konkret me ty nuk më bëri problem. Do të thras Maut se dun. Kur më thrasin Mateo, me kam këshu se të them si kam mundësi. Mateus, sigurisht një pik kulmore në karirën tënde do t'ishin edhe ethet e sëpremte së mbrëma. Si e mban mend këtë eksperiencë tënde? Unë tani, ti ta vlerësoj që arishtë në jetët për ne. Atërë, së më bëndë të sens. Do thënë fakti që ne takoheshi me Adi Krastën, me Shpëtim Saracin, me Alfred Kacinarin, me Pali Kuken, me Zerina Kuken, gjithë ditë mos më bëndë përshtypje. Ashtu, a? Sot, ti temë sa njëres me fatë kemi qënë. Eksperienca që mua më rriti. Mateo... Filova ato hapat që të ndryshoja pak, të bëhesha më serios në punë, më... Ishte si një shkollë. E, ishte shkolla. Përveç faktit që ju u bët shumë të famshëm në atë kohë, se ndiqeshit masivisht, unë të kam ndjekur, ju krijuat edhe miqësi me njëri tjetrin. Po. Shpesh ju shikonim rrugëve, në atë kohë filluan këto gazetat, ju fotografonin. E ndjenit atë konkurencën mes njëri tjetrit? Po, s'dinim në që ishte konkurencët e. Po, aktë në unë jo. Unë edhe sot për shumë me konkurentën të etheve, edhe nëse jemi një kompeticion, unë se quaj si pjesë familjes, sinqerisht. I ruani misit me të? Po, pa tjetër që po, për shumë, kompeticioni fundit, kënga magjike, mua më ritakoj me Klajdi, me Klajdi më sa bildim. Klajdi, po. Që kuptuam që pavarësisht viteve që a i ka shenë këshu në distancë, për shumë në Shqipëri, në Italia dhe këte, kuptuam që jemi një soj, si kur s'kishte kaluar asit dit, në Mardhenje, në Shakanu, në Morë, një soj. Ashtu, nuk kishte ndryshuar. Dhe nuk e shofëm fare konkurencë, në thëmë, kur
kam dikë nga familia etheve, fare. Për kundra, zi suportus, po, po, jo, konkurencë. Është e çuditshme, po nuk më ndodh fare. Kret për Klajdi Musabilion. Mos është kë këtu? Oho. Mateus më mbrëma, të përshëndes me një supermarket i rastësishëm këtu në Lezhë. Un fak Mateus i trozi them Çiço. Ai nuk është më Çiço tashmë, sepse është me dietë, ka filluar sportin, palestrën. Por unë i them Çiço, pikërisht për të gjë. Sepse ai është një artist shumë i mirë, një shok shumë i mirë, një koleg shumë i mirë. Por ka pas ngërën mjaftushëm, gjithë të cilin ka filluar ta bëj unë tani, pra inderuar ish Çiço, të di që dua fort, të respektoj, të urizot mirë të saj bote, të përshëndes, por mbi gjitha, të ftoj që në basë emisionit të ham një çokoladë bashkë. Ndo sa jo në Lezhë, në Lapra, ku du në Tiranë, ke bloku, ke shpia jote, s'ka blem. Love you, bro! Për shumë, kjo, fare, qa konkurencët kesh me Klajdin? Përvec e shok shumë i mirë. Ka dhe shumë umor. Po që, asa imaginojt dhe të fare, konkurencë, kur në botë? Shiko, ne e the, dhe da një mund të klasë lishëm për të gjithë, se gjithë e kush ka jetë në vetë. Po e kuptone se qëfar fati kemi patur ne që kemi punuar me, edhe në atë kohë, po dhe sot, me mjeshtra të këti profesioni, ne ishim fëmi, ata me ishin shumë seriosisht me ne, pra qëfar rukëtimi nisëm ne dhe në qëfar hapash e nisëm në gjithë të gjëmë. Dhe ne patëm një energji me njëri tjetërin të paparë, ne nuk dinim se që a ishte konkurenca, realisht. Po, po, ti me Klajdin ke patur dhe një eksperiencë tjetër, mos ga boj, ka qënë këngët e shekullit. Këngët e shekullit, po. Ne kemi tuar 12 javë një shpi, paka shumë si tip Big Brotheri, ishim shpi artistëve. Edhe unë me Klajdin kemi jetu bashkë me disa artistë, me Samantë, për shumë, që ka që ne e theve. Kemi jetuar në shpi, disa artistë, edhe, ja, një nga performantët aty, dhe kemi jetuar 12 javë. Imaginojë tani 12 javë, pak të nuk dhe Klajdi, e kuptan, shpia për mbys. E keni shijuar, a? Po sa ambazhure, sa divane, sa televizora, pa fund objektet një shpije, u thyen në atë 12 vjeçar që ne jetuam disa artist. Shri pak si Backstreet Boys këtu në stil. Si Niku, Niku i vogël. Si Niku, a? Qa thua? E imitoje? Jo, se kisha i den, qa ishte Niku? Ua, sa në gjanë, Mateus. Këtu këndon këngën e Robert Elias. Robert Elias, dashuria, po. Qëndroni, e zdjeni me vetëmi. Hajde, vetë më sove, se dashuria ka diell dhe në shi. Vetë më sove, se dashuria të qëllin ka qati. Asa e bukur, qëfar këndur të bukura. Për qa këndonim ne vatere që zdini ma si gjithë që ishte dashuria. Për 17 vjetë më atë. Mendon se ke bërë gabime në përzgjedhjet e materialeve muzikore, të cilat sot nuk do t'i këndoje? Unë kam nga 15 këngë që s'duhet t'i kisha bërë. 15? Paske një album? Po, unë nga viti 2000... Pra ja... Shumë e bukur kja. Ja ta them sincerisht, unë nga viti 2005, deri në vitin, mos gaboj... Kur edhe unë shkollë, mëse, u bërë e lërës të që... Të të pysë është babi me mamin, se unë ka që di për ty, kur fillove shkollën nuk e di. Ja, po e lidh me historinë që kemi, me një këngë që ne kemi bashkë. Unë kisha ardhur në Tiranë, edhe isha në një fazë që kisha bërë disa këngë, realisht me autor shumë të një orë, po s'kisha, fare, s'kisha materiale unë. Më thëmë, s'mi njëftë njëri, kënoja në për në një restorant, në një Më thëmë, pëlqende kur, se di, kur një këngëtar tjetër, kishte më shumë këngë, ja, dëgjoni këngët e ty, e thoshe, si ka mund, si mund kam... Pse nuk po ecën? Pse s'ka mund këngë? Më pëlqende shumë muzika e Kledi Bajitit atëre. Po, e Kledin e kisha dhe pak shok. Në fakti që një feshim, kryoj mua mundësin që të shkojat i thosha, o Kled, qiko, duat bëjmë i këngë bashkë, po mua më duhet një këngë, Ndo dhe njëta isori, unë nuk do mere me më këtë mobet. Do të lije? Po, do t'i përkushtohesh akademisarteve, teatrit. Po, teatrit, profesionit të në të vërtet. Pse, sepse, unë mendoj një gjë, Rozana, që nuk ka nevoj të tot dikush lejë këtë gjë, du t'a kuptosh edhe vetë. Po, është të vërtet, kjo, është të vërtet. Qartë, kuptoj. Mos prit t'a thot mame dhe babi. Ja kam thënë dhe vetës. Mame dhe babi në gjithë mon
Dhe unë këtë këshu i thashtë këtit, nëse nuk ndodh... Po, dhe pastaj... Dhe po flasë për këngën Më Kelun Kujtime. Më Kelun Kujtime, një... Që me morëm shmimin që Zadeja në Kënga Magjike. Një shmim virtuoz. Që unë prerë të parë ndjeja i në finale, unë kësha marë pjesën Kënga Magjike dhe vitet tjera, unë s'kështë që në finale. Ishte një këngë shumë e mirë. Dhe mua më duke shë sikur unë finale, si shë anë thënë, si shë a këngëtar finale, unë asjerë. E mbaj mund emocionin të ndë, kur pranove në finale këngës magjike. Po, unë të mua që këngë magjike vetën, unë këtu, si ka mundësi. Se ti kishe konduar në këngë magjike, ke patu një duet. Me Jessica Polo. Me Jessica Polo, një duet shumë i bukur dhe ajë. Po, dhe ishim e atë neve në finale, po unë po them ndjesin për të përjetuar vetë. Vetëm. Jessica, vinte nga X-Factor atër. Po. Plus një këngëtare shumë e mirë. Po, vetëm. Pra, unë po them që më që edhe Jessica në finale më atër, sepse nga X-Factor të vëklan, vëmëndje ishte aty, gjithë gjë, unë si isha vetëm atër. Pra nuk mund të amelja gjithë fitore në vetër, kupton? I jep kreditet Jessica për finale në ati viti. Po tjetër që po, unë duja që, unë e dija shumë mirë që... Potencialin e saj. Potencialin e saj, pa diskutim. Dhe ishte momenti i Jessica, po, absolutisht që po. Po mua vetë personalisht për mungon të i finale vetëm. Dhe në qovë se ne nuk do të kishim të sukses, unë nësot nuk do të isha, jo këtu për të folur si këngëtar, po... E merë Kledi i pari me rritën, se mua kënga më ka ardhë më dhonë që të për teksin. Kledi, bërë këtë këngë që ne bashkëpunohëm dhe bashkë pasaj për teksin. Dhe që unë e ruaj si kujtim shumë të mirë, sepse vërtet është një teksi mirë, është një teksi të të shumë, po dhe muzika është e mrekullueshme. Dhe ne morëm një të shpim shumë virtuos. Qeski Zadeja. Pas taj, ndodhi një gjë që më tha mua, Kledi, hajti se kam tiktok, më tha mua, ti tha, kur vjen studio, tha, ti mund t'jesh shumë, tha, po ti vetëm lidhje me rokon s'ke, tha. S'ke lidhje, tha. Sepse që pëndë për shumë, kur unë bëja sound check në studio për të provu mikrofonit për në ikon Shkodrane për qef, ose në ikon Korçare, ose më shikon të këshune për tavolina që, si isha kjo natyra, më tha mua. Më tha mua, ndoshta ti e ke kuptuar ka bim që limin të ndo, se për që ti duhet këndosh, më tha mua. Aty erdi kënë nga Raktak me Bujarin. Ti ke kryuar një mardhënja shumë të mirë me Kledin. Kledi meriton gjithë, si me thënë, gjithë, jo respektin, po gjithë mirënjohjen time për të qenë jam sot. Sa mikë e ke Kledin? Së është mikë, është më shumë, është familje. Është familje. E merën në telefon si mamin, apo? Unë me Kledin flasë më shumë. Unë me Kledin flasë më shumë. Më shumë se me mamin? Po flasë më shumë, sepse shiko. Fole me Kledin sot, para se të vje këtu? Jo, po të pyë se ta babësit. Po që më pyëti mua kërë ke emisionin me Rozanën a i, mos më thuaj që ka bërëm video dhe i. Sepse kishtë disa gjëra për të thëmë, pra ndaj. Ja, ndje kem Kledin. Tak, tak, zemra mboni, kur u të të bash. Tak, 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 zemra mboni, shpirti të të dhash. Të dhash, të dhash. Përshëndetje, unë nuk duhet zgjatëm shumë, sepse gjithë mardhënja ime Mateusin nuk të regohet do të për kaq pak, vetëm në një video mesazh. Po, duhet them që gjithë kozgjatja e bashkëpunimit ton ka të reguar se sa e vlerësojmë në njëri tjetrin. Në rrath parë si njerës, si miqë, pse jo dhe si vlezër, përtej bashkëpunimit për këngë. Duhet i urojë Mateusit të vazhdoj kështu si ç'është, është djalë me shumë vlera, dhe i urojë sukses, duhet ta shoh lartë më lartë, sepse e meriton me të vërtet. Vetëm kështu se kisha imaginuar emisionin sot. Muzika sigurisht që ka shumë vlerë të mua, shumë. Njësoj edhe teatri. Po sikur, ka që të mjaftoj, do të thënë që unë kam krijuar njerëz të tillë në jetën time. Kledin nuk e kam thjesht njëri të vërtet, po Kledin e kam përveç të vërtet edhe shumë të veçantë, sepse diti që të qoj në rrugën e dur, Mateusin. Kledi të përshëndesim. Nuk do të abish shumë serioze, po... Aji e ka bezdi, unë se kam kur bezdi të them Kledi të shumë faleminderit për gjdo minut pune që aji ka bërë për mua në studio, gjdo minut kohë që ne kemi kaluar me njëri tjetërin, qofte edhe në kafe, qofte edhe duke ngrën një që drek apo një dark, apo qofte duke uhtuar, sepse
e kam një Kledi mik, është një shpirt i madh. E kam një mik në jetën time. Kledi arrin sikur një të kesh, unë atë një e kam. E vërtetë është. Kledi arrin të bëjë njerëzit dhe me një të takuar për vete, i fut në shpirtin e tij. Është artist edhe një shpirt i madh. Do jetojë dot pa këngën Mateo? Ah. Më drodhen pak gjunjët tani këto muajt e fundit. Besoj që kisha një ndjesi të fortë sikur diçka e keqe do ndodhi. Pata një problem me kordat. Kush ishte mendimi i parë që të erdhi në mendje, nëse sikur kordat e tua nuk do të vazhdonin më me ty? Sinqerisht, nuk ta them dot. Do të thënë, nuk u tensionova, po doja që besoja që do të marr fund kjo histori. Pra do t'i çoj kordat në si e tani? Tash jam okay. Jam mirë. Jam mirë. Çfarë është për ty teatri? Unë teatrin e nisa jo plotësisht i bindur për atë çfarë është teatri. E nisa se e dije që s'kishte matematikë atje apo? Jo. Shfaqja që mua më bindi që të bëja pra shkollën e lartë për teatr ishte pamja nga ura me Timo Flokën. Timo Flokën. Olta Gexharin. Po. Personazhi që profesor Timo ka bërë në atë shfaqje, mua më thoshe, "Wow, unë dua të bëjmë kështu." Do ta provoj çfarë është kjo gjë. Po s'di asgjë. Ama ai nuk është thjesht pedagogu i Akademisë së Arteve, ai është pedagogu im i jetës në kuptimin që unë disa njerëz kam special në jetën time, po Niko Kanxheri është pedagogu im i jetës. Shumë kam shumë kohë pa folur me profesor Nikon, po e di që është shumë i rëndësishëm për mua, shumë i rëndësishëm për mua. Duhet t'i kujtojmë her pas edhe njerëzit e rëndësishëm në jetë, Mateo, me pas ke problem të madh këtë gjë, i kujton. Dhe do shkojmë te kënga, do të kujtoj për mirë se më ke lënë kujtime, vështirë të mi largosh, s'mi merr nga jeta ime, por ndonjëherë kujtimet edhe duan rifreskuar. Kështu që mos rrim vetëm te teksti, po shkojmë për tekst. Në kurs me Delinda Zhupën. Me Delindën, me Bisian Uksenaj, me Eralda Itaj, me Sara Smajen, me Gert Ferën, me Aleksandr Kondë. Të gjithë të talentuar, të gjithë të pas kemi qënë një brezë shumë e mirë. Ne ishim, shiko, fryma e profesor Nikos kam përshtypen, fryma e profesor Nikos, pak të nuk e di të tjerët. Po. Si ishte Deli në shkollë? Kështu si që është sot me këta energji që e karakterizon? Kjo fjenake energjike ka shumë qëtë. Ju ka knashur Deli, a? U për shumë, unë e kam të vështirë ta shoh Delin të famshme. Në kuptimin kështu, njëri të ekranit, të ndekte. Ne bëhemi të gjithë shumë të vegjër kur takojme me njëri tjetër. As duhet e di fare, më bëhet qefi, jam i lumtur për ty, pa nuk të shoh dot unë kështu me barierën e shikoset kujdesin e se ti e televizion. Fare. E unë takova me Delin të pari, kur erdha këtu. Kthehemi në njerëz të vegjël në kuptimin e natës. Tani aty në ato vite, aty ku keni lënë bisedë. Ata fëmijët, në ata të Akademisë së Arteve që ziheshim, hanim bukë bashk, punonim aty me orë gjatë, aty e di si është Akademia e Arteve. Domethënë, ora 4 e mëngjesit edhe ne jemi akoma në akademi duke punuar. Okay. Edhe pastaj që flem aty, njëri gjen një cep, tjetri shkon te makina e vet, flet që të jetë me rahat, tjetri flet te kolltuku. Ka qenë vite shumë të bukura. Mateos, bashkëpunime, ke shumë bashkëpunime. Fisnikët, Elifarën, Angela Peristerin, Beskallakun, Bujar Shamilin, do të veçosh në një nga këto? Po, Bujarin. Kemi Bujarin në spot? Bujarin. E di pse e veçoj Bujarin? Sepse jo për t'i ulur vlerat tjera, absolutisht. No, absolutisht. Po, ishte kohë që unë s'një fësha fare. S'një fësha në kuptimin Komtar. Si erdhi ky bashkëpunim me Bujarin? Kush vendosi? Kledi. Kledi? Po. Domethënë, Kledi e bëri këtë lidhjen me Bujarin? Ne, mbas këngës më ke lënë kujtime, pra bashkëpunimit që patëm bashkë në Kënga Magjike, unë doja që të bënim një tjetër këngë pop rock. Kledi tha, le, këto pop rock se si e për këtë, pop që zhurokje ti, tha, si e për këtë gjitha. Do bëjmë një gjë tjetër, tha, je më folk ti, tha, je më natyrë, kështu korçare, shkodrana ndë këte. Dhe thashon, okej, okay, bëj qatë dush, dhe kur shkova, unë dëgjova Demon Raktak, ati që poknon të Kledin piano. Dhe aji e kishte finalizuar gjithë gjënë, thjeshtë unë shkova takova Bujarin, Bujarin kur shkova unë të takoja me ndonde që unë isha një dhënde që ndonde të martovesh edhe Bujarin e ndonde për dasën, ashtu kishte i den fare që unë vëjkërkoja bashkëpunim. Po jemi takuar te, po jemi takuar te, jemi takuar te turizmi në Shkodër. Edhe tha, kështu, ha mor djalë, tha, ne këtë
bëri ca batuta në fillim që pasaj kuptova që kishin bënin me a e kënda menin, a se kënda menin, a si po një esha ne këne. Edhe kur i thashon për bashkëpunim, a tha, edhe i tha të ti, se ishte bashkë me Ramazan Çeke, një tekst shkrues shumë i një orë në Shkodër. Tha, që ashtu thonë, më ta me ndonë më ta se, po bën dasëm edhe donë bujarin me të knu dasëm. Po bujarin besoj të kun, sigurisht kënga ishte shumë e bukur, për fatin e mirë. Ne, unë kam i fat shumë të matë që kemi i këngë si Raktaku, edhe unë edhe Bujari. Po mos ndoshta ky bashkëpunimi, bashkoj dy breza, pa që tjetër, të merni... bashkëpunimi me Bujarin, mua më hapi një derë shumë të madhe, pastaj. Suksesisht në raport, po, në raport me, edhe me bashkëpunëtorët e tjerë, dhe me kolegët e tjerë. Bujari, si e dha pon, e dha direkt pon? Flasim për Bujar Shamirin, i cili është ndëruar me... Bujari, jo, se ta shi kujtova, ta shi kujtova. Se, e, ke kënduar me nderin e kombit, je në djeni? Ja do të them diçka do nëse do më lejosh pastaj do të them edhe diçka të shkurtër për se duket sikur sot po ti po më ngacmon për një herë shumë të rëndësishëm mua për jetën time. Të flasim një herë bujari pastaj flasim ne për bujarin, për nderin e kombit. Për bujarin. Seriozisht. Oro, seriozisht. Përshëndetje. Përshëndetje të gjithë ju që jeni në këtë emision kaq të bukur, kuptohet se është i bukur sepse drejton një moderatore, dhe një kolege jona e mrekullueshme, si që është Rozana Radi. Por, me bëhet qefi më shumë, dhe kam knatësin më të madhe që të flasë sot për atë person që ju keni këtu në studio, Mateusin. Ka qenë një bashkëpunim jashtë zakonisht i shkëqyshëm, është shumë i frutshëm me Mateusin. Këte e ka të rëgu edhe klikimet, por e ka të rëgu edhe sa e sa e sa koncerte kemi lënë gjatë verës dhe kemi pas një sukses qërë se kërështë malë. Dhe më thanë, me duket mu sikur jemi pa një dyshe e bukur. Unë, përveç si këngëtarë, Mateusit, unë e konsideroj atë njëri edhe si një shok i mirë, si një djallë shumë i mirë, një djallë me kulturë, me tepër kulturë, edhe si një njeri të për i qetë. Unë i uroj Mateusit suksese, të vazhdoj kështu si që ka nisë, sepse dhe rrugët të rinjë ka të hapuna, edhe thëmë që do t'ja rri aty ku ka dëshiraj. I uroj për emisionin, ma kaloshi sa ma bukur, Mateus të e din, unë t'kam për zemër, du fort, para dy ditëve kemi qëndru bashkë, ishim në një pikë turistike të bukur në Brezovic edhe kalum shumë mirë. Kalum shumë bukur. Unë qëfar dole gje e të temë, qëfar dole gje e të bëj, e ndjej që unë nuk jam në nivelin e këti emisioni sot, sinqerisht. Nuk e kam nga e që të gjohë tani nga bujari, po... është gjithjetër të respektosh dikë, është gjithjetër që ta respektosh për ati që është, është tjetër ta ruash në kuptimin të kujdesesh për imazhin e një artisti anë këtë. Dhe është tjetër që realisht ta duash atë njeriu. Unë Bujarin e dua. E dua sepse nuk është vetëm marrëdhënia në këngë, është për mëngjit, po më ngjit për mëngjit. Nga ndonjëherë them, o zot çfarë falti. Sinqerisht, ta them. Duke qenë se jemi te Bujari, Bujar, un po të drejtohem publikisht, ti e di se sa kënaqësi kam un kur dëgjoj këngët e tua, zërin tënd, atë humorin tënd shkodran. Jemi pa lajme, të lutem, jemi pa lajme. Do ta japësh ti lajmin, se un s'kam folur fare. Të lutem, po ta lë ty këtë. Jep e lajmin. Kë lajm do? Këtë gjën e fundit që po ndodh tash, jep, se un s'kam folur fare. Humorin tënd shkodran dhe do të dëshiroja shumë, po shumë, ashtu siç ti na ke dhënë kënaqësinë të gjithëve. Dhe të falenderojm, ti sot je nderi kombit shqiptar. Do doja shumë të të kisha një mbrëmje këtu në studio për të folur për jetën tënde, atë jetën tënde të bukur, artistike, por mbi të gjitha jetën tënde shpirtërore. Të pres në një gotë rozet, falenderoj shumë për mesazhin që dhe për Mateon. Ne kemi kuptuar, unë kam kuptuar personalisht sot në intervistën me ty, Mateo, që ty nuk të do vetëm Bujari, po ty të duan shumë miq, sepse ti ja ideali që duhet dashur, ja ideali që në përtavolina je i këndshëm, ja ideali që sjell pozitivitet, ja ideali që ja ty për t'i ndihmuar të gjithë. Dhe unë kam dhier këtë që në takimin e parë me ty. Të pyeta pak më parë, Mateo, dashuria ndikon në krijimtarinë tënde? Po, sepse
Kuptoj edhe sot e kësaj dite që të funksionoj shumë herë më mirë kur kam dikën në krah, kur dua dikën. Që ti momentalisht e ke. Po, kam fjalën për dashurinë tënde të zemrës. Ti po, bashketon me një vajzë. Po. Mendon martesën? Po. Unë jam natyrë, shiko. Unë jam natyrë që kur dua, nuk di të më qifem. Nuk di të bëj matematikë. I ke kërkuar asaj të martohesh me të? Po, të martohem, si të martohem kështu të shkëmbejmë unaza? Po, i ke kërkuar, i ke thënë kështu martohen njerëzit, shkëmbejmë unaza, i kërkohet, martohen. Si e keni ju? Dalë të mendojmë, kam bërë apo jo, kështu në këtë lloj forme si shma kërkon, po, se nëse do më pyesësh a do të martohesh, po, nëse... A ja ke kërkuar, them? Në kosh si funksionon, kështu duhet funksionoj, kërkojnë për të martuat e Shkodër me stadion. Si ja kam kërku? Dalet të... Po mund t'ja kërkosh më publikisht. Aha, thash se po më pyt në kuptimin, mos kemi në i video tjetër. Nuk i djetë, në base dhe kemi, po ti do të bësh një... Shiko. Video publike, do t'ja kërkosh martesën. Po bëj një video se të bën të gjithë video, bëj ti pak të një video. Unë do kërkoj diçka tjetër. Lek s'kam atë. Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Do tekst pa lek, një soj bje. Ja, më t'lju. Unë, shiko, nëse jemi në këta atmosferën e dashurisë, ti kësë pari njerë, unë e di se sa mirë më bënë mua dëshuria. Do shta vetëm unë e di se sa mirë më bënë. Se mos vetëm të gjithë, dhe si e i veçanë. Më thënë, unë jam në atyre që kur kam mardhenjen time në regullë, unë jam njeri u mirë lumë tërë. Po, në këtë fazë jam. Mi afton një, jo një fjalë, po një energji që unë e ndjej që nuk është, unë jam fikem komplet. Dhe... Realisht, unë jam njëri me fatë që prej vitesh, unë kam një mardhene shumë të bukur. Sa vite u bënë? U bënë 4 vite. 4 vite. Do t'i thuash diçka? Po, thuaja mëse... Pa leke ke këtë reklamën. Unë po, duat t'i thëmë diçka që... Po, thuaja. Përvec se duat martohaj me të, duat që t'kem një fmi me të. Aaa, sa mirë. Vetëm një do se ke adhe koncerteve. Po, duat bëj një. Duat t'kem, duat që... Kësaj mardhene t'jap një formë më të bukur, më të madhe, duat përjetoj atë ndjesi. Vetëm e një premtim, që kur nesër fëmijët e tu të rriten, ti do kërkosh që ata të të marrin telefon. O, të shi të lutëm. Kështu që ti duhet të afillosh nga vetja këtë gjënë, të jesh pak ma afër mamas të ndë, ti thuash pak më shpesh të mungonë, dhe t'jesh pak më prezent. Dhe duke qënë se jemi në fund, Mateo, të bëjmë një, të ndryshojmë pak atmosferën një lojtë të vogël. O të vogël fare. Për qërë duash. Për qërë duash. Sot ditem vetëm i që, Rozane, ta theme sinceritet, pa filtra fare. Të bëjmë një sfit. Është nga të vetëmet intervista që jam i sigur, kur dalë nga këtu nuk do mbajmë në tazë që. Më ke futur një atmosferë, këshu që të të them. Më pëlqenë shumë gjithë ndjesia dhe jam i sigur që realisht të them me sinceritet nuk jam në nivelin e gjithë gjithë që pëndot. Do jesh për sërinër në një gotë roze, po jo vetëm do jesh qift. Do bëjmë një sfit tani Korç Shkodër, një sfit. Për që gjithë shpejta, nga to që po. Okej, më mirë taf krapi apo lakror? Taf krapi. A koka e krapit është? Jo, koka nuk di. Ti se ke qefë? Jo, nuk di. Duhet të atdish atë që. Oke, në rrepë. Jo, kushdo është për kokë krapi, jo. Më mirë, jare apo serenata? Serenata. Serenata. Më mirë, bejte apo barsaleta? Bejte. Shumë fisnike, bejte. Më mirë, në dardh apo në theth? Po them në dardh se thethi nuk e kam parë, për që një sinqertë. Po duhet t'ikën theth. Pa tjetër. Sepse në dardhë është ajo gruaja që nga bënë lakrorin, pra ndaj në dhe në të zashosh në dardhë. Dhe shadia. Dhe shadia, po. Më mirë, drini apo liqeri po gradecit? Drin, në qita rase drini. Më mirë, pazari Korçës apo kafja madhe e Shkodrës? Nuk ka kafet madhe e Shkodrë, për fatë kejtë. Ajo që ka qënë?
Se kam pritur pazari i Korçës. Sa keq. Më mirë Bulevardi Republika apo Pedonalia e Shkodrës? Pedonalia e Shkodrës, më beso për të. Bukur shumë. Më mirë veri apo jug? Berior jam, me thonë drejtë. Baba. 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 Mateos. Dhe me qësë jemi në mbyllje, Mateos. Shumë shkurtimisht, nuk e di si jemi me kohën. Pa tjetër. Jam i lumtur për të hapësirë shpatën bashkë, sepse kam një dokument për ta parë prej shumë kohësh, vite. Jam i sigurt që këtë emision unë do të jem një nga njerëzit që do ta shohë herë pas here. Kam kujtime shumë bukura në këtë hapësirë shpatën bashkë, sinqerisht. Të falenderoj. U ndjeva shumë mirë. Edhe të them faleminderit sinqerisht shumë pak. Faleminderit ty, të uroj karrierë të gjatë dhe uroj që të realizohen gjithë ato ëndrat që shikon. Më ke ndjekur sot me ca... Jeta jo dhe një ndër e bukur. Më ke ndjekur sot me disa sy shumë të bukur, gjatë gjithë kohës. Do të bëjmë të tike... Sytë shkatë si ato të tuat, nuk gjënde në dënja, luma i që ka shiuar, Friga vdekja jo nuk ka. Mos më mundo, moj nëne, mos më qorto, moj nëne, si zezat më ka shtënë, me syne sajtë zi. Faleminderit shumë. Ishim me Mateos Froku në një gotë roze, ne do të rishihemi përsëri, por juve, ju kam këtu në zemër. Kalofshi bukur! Faleminderit shumë.